Kina synon të ndërtojë deri në vitin 2030 një sistem arsimor me cilësi të lartë, duke vendosur arsimin në qendër të strategjisë së saj për zhvillimin kombëtar. Ky është objektivi kryesor i planit të 15 pesëvjeçar për zhvillimin e arsimit të publikuar së fundmi nga qeveria kineze. Plani parashikon përmirësimin e cilësisë në të gjitha nivelet e arsimit, me theks të veçantë të arsimi i lartë, kultivimi i talenteve inovative, zhvillimi i kërkimit shkencor dhe përdorimi i inteligjencës artificiale në procesin mësimor. Njëkohësisht synohet zgjerimi i bashkëpunimit ndërkombëtar dhe modernizimi i sistemit arsimor. Sipas Ministrisë së Arsimit, Kina ka ndërtuar sistemin më të madh të arsimit në botë, me rreth 430.000 institucione arsimore, 220 milion nxënës dhe 15.77 milion mësues. Tashmë fokusi po zhvendoset nga zgjerimi i aksesit drejt rritjes së cilësisë së arsimit, ndërkohë interneti është rrirë në të gjitha shkollat e vendit duke krijuar mundësi që edhe shkollat rurale të zhvillojnë mësim në kohë reale me ato urbane. Krahas përmirësimit të rezultateve akademike, shkollat po promovojnë edhe zhvillimin e gjithanshëm të nxënësve përmes aktiviteteve praktike, shkencore, sportive dhe edukative. Përmes këtyre reformave, Kina synon të ndërtojë një sistem arsimor modern dhe konkurrues në nivel ndërkombëtar, duke konsideruar arsimin një nga shtyllat kryesore të zhvillimit të saj afatgjatë.